grabitjen e rinasit, të datës 9 prill 2019, supozohen se janë vjedhur në 6 milion euro, dhe aktualisht janë arrestuar dhe janë me mas sigurimin arrest në burg 6 persona. Ndërkohë që në këtë grabitje kanë ngelur i vrarë shtetasi Admir Murataj, të cilë familjarët e të cilëve të viktimës i përfaqësojmë neve. Në këto kushte i kërkuam prokurorisë të krimeve të rënda që të zgjeroj edhe rrethin e personave të cilët duhet të meren si të dyshuar, të cilët kanë qenë pjestar të grupit të FNSH-s, të punojës policisë e shtetit. Marë shkas kjo edhe nga mekanizmi i vrasjes edhe nga shkaku i vdekjes, të cilin është një plumb, një predhë të shkuese në kokën e viktimës. Në këto kushte ne si kërkuam asgjë më tepër prokurorisë së shkallës parë për krimet e rënda, veçse të zbatoj detyrimin e saj ligjor dhe kushtetues që të vendosë në përgjegjësi dhe para ligjit dhe drejtësisë normalisht përgjegjësit e vrasjes të Admir Muratajt. Sipas jush kush janë përgjegjësit? Nisur nga mekanizmi i vdekjes dhe nga shkaku i vdekjes, ai person është qelluar për të vrarë. Kushdo që të ketë qelluar për të vrarë duhet vendoset para ligjit. Por normalisht për vjedhjen e 6 milion eurove, janë marrë në përgjegjësi penale dhe si të dyshuar 6 persona dhe për vdekjen e një personi nuk është marrë kërkush, ne po i kërkojmë prokurorisë së shkallës parë për krimet të rënda të bëj vetëm me detyrën e saj ligjore dhe të vendosë përgjegjësit e saj para ligjit. Normalisht që nuk duhen lënë pas dore, edhe antarët punojësit të policisë së shtetit, punojës të FNSH-s, të cilët pretendohet që pas kanë qenë pjesë e një shkëmbimi zjarri. Po, të policisë së shtetit, pra, që kanë qenë pjesë. Si e keni argumentuar ju kallëzimin ndaj forcave të policisë? Pra, është e qartë si drita e diellit. Nisur nga mekanizmi i vrasjes dhe nga shkaku i vdekjes, ai person, pra i ndjeri Admir Murataj, është qelluar për të vrarë. Kushdo që ta ketë qelluar për të vrarë, duhet të vendoset para ligjit. Nëse e kanë vrarë bashkëpunëtorë të tjerë, duhet të caktohet për neve. Ka një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova, nisur edhe nga elementet të tjere të cilët nuk duaj që të prish sekretin hetimor, të cilët normalisht neve jemi në denisi përfaqësues të viktimës, që mundet që edhe punojnës të policisë të shtetit ta kenë qelluar me qëllim për ta vrarë, për ta eliminuar. Hetimin e forcave të punojnësve të policisë të shtetit. Sepse si pas jush, janë të i kalim apo? Mund të jenë në tejkalim, pra mund të ketë vrasje me dashje, mund të ketë edhe vrasje me dashje në kapërcim të mbrojtjes së nevojshme. Këtë duhet ta zbulojë hetimi. Ndërkohë, meqense jeni avokat i familjarëve të Admir Muratajt, sot ka patur një proces tjetër gjyqësor në gjykatën e krimeve të rënda. Për shkak sepse Admir Murataj ka qenë nën hetimet për një çështje tjetër, për grabitje. E përpasoi nuk u sill ende certifikata e vdekjes. Pse po vonojnë familjarët e Admir Muratajt të sillen në gjykatë, pse po vonojnë çregjistrimin e tij? Zonj, detyrimin ligjor për të çregjistruar e ka zyra e gjendjes civile bazuar mbi sketën e vdekjes. Këto detyra të lëna nga gjykata janë ekstra procedurale. Detyrimin ligjor e ka me ligj dhe me kushtetutë e kanë organet ligj zbatuese, duke filluar nga prokuroria dhe zyra e gjendjes civile. Pra, familjarët e Admir Murataj nuk kanë asnjë detyrim të sillin asnjë institucioni ato dokumentat të cilët ata e kanë për detyrë ligjore dhe kushtetuese të sillin vetë. Faleminderit. Ju faleminderit.